Një 54 vjeçari ka shpëtuar vdekjes mëngjesin e kësaj të mërkurë në fshatin Rile të Lezhës. Agron Puka u qollua me breshëria automatiku teksa po lëvizte me makinë, pasi la fëmijët e tij në shkollë. Ngjarja ndodhi në afërsi të shkollës nënvjeçare Marash Gjoni në Rile, ku dyshohet se një grup prej 3 apo 4 personash qelluan me armë zjarri drejt makinës së 54 vjeçarit, i cili mbeti i plagosur dhe u transportua me urgjencë drejt Spitalit Rajonal të Lezhës, prej ku mësohet se është jashtë rrezikut për jetën. Të ndodhur pranë vendit të ngjarjes në çastin e sulmit, dy dëshmitar tregojnë se si ndodhi ngjarja dhe drejtimin për nga u largua automjeti me të cilin lëviznin autorët. Unë alën këto, një Audi bardh, edhe zbritën ato, kanë ra plumat për to, pasa ne kanë ra asaj, Audi ka shku e akthy atje të karburante dhe ka ardhë me dyrë topura, janë fut në makinë e kanë ikë. Ishit në shkollë? Po, në klasë. Normal si unë friksu fëmijë, që e rëfoli, kërë isë automatiku si me kënë 97 në këtë. Shurë e fëmija mi, janë të merrum. Këj djuali, këtë që e kanë plagua, shkë e njeri regullë për familjarë, shumë i regullë. Policia mbërriti me njëherë në vendngjarje ku rrethoi zonën dhe ngriti disa postbloqe në të gjitha hyrje-daljet e Lezhës për të bërë të mundur kapjen e autorëve. Ndërkohë, grupi hetimor i ngritur për rastin po heton rreth një konflikti që 54 vjeçari Agron Puka ka pasur 2 ditë më parë për shkaqe ende të panjohura. Disa persona janë shoqëruar në komisariat pasi dyshohet se mund të kenë dieni për shkaqet dhe autorët e kësaj ngjarjeje. Ngjarja shkaktoi panik tek nxënësit dhe mësuesit e shkollës Marash Gjoni, të cilët dëgjuan breshërinë e armëve, ndërsa drejtuesit e institucionit pezulluan mësimin.